Nderuar shikues të Star Plus, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në emisionin tonë për javshëm tonight. Sonte kam kënaqësinë të kem në studio pikërisht të studiuesin dhe publicistin nga qyteti Ulqinit në Maltezi, zotin Ail Draga. Zoti Draga, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në tonight. Mirëmbrëma, përshëndetje për ju dhe të gjithë shikuesit e televizionit tuaj. Zoti Draga, jeni ftuar pikërisht në javën që mund ta quajmë javën e pavarësisë sepse pikërisht në pas pak ditësh kemi 108 vjetorin e shpalljes së pavarësisë. Që është një fest, po huazoj një prej titujve të artikujve tuaj, një fest krenarie dhe identiteti. Megjithatë, duke u nisur pikërisht nga një pjesë e artikujve tuaj që e shikoni këtë fest si një prej emblemave të shqiptarizmës. Ju para disa vitesh ishit mjaft optimist për faktorin shqiptar, qoftë brenda territorit të Republikës Shqipërisë, po ashtu në Kosovë, edhe në diasporë edhe në Maltëzi. Megjithatë, a shihni sot që pritshmërit e shqiptarëve në këtë periudhë janë realizuar një lloj mënyre ose kanë ecur ashtu siç kanë dëshiruar? Fillimisht ju përshëndes juve dhe në lidhje me pyetjen se cilët ju parashtruat, mund të them se kemi bërë me një çështje shumë komplekse, por fillimisht duhet të them se ky shekull është shekulli i shqiptarëve dhe do të jetë i tillë nëse shqiptarët do të dinë të menaxhojnë dhe të veprojnë në drejtimin e duhur. Pra, shumë çka mbaret nga vetë shqiptarët, nga klasa politike, nga intelektualet, por edhe situatat dhe rrethanat geopolitike në aspektin ndërkombëtar. Gjithsesi, ky është fillimi i shekullit, pra, de facto, kemi të bëjmë me dekadën e parë, urojmë dhe dekadat tjera praktikisht të jenë më të suksesshme për kombin shqiptar. Për arsye se nëse ne mundizëm, çështjet janë parcializuar, duke i cekur shqiptarët varësisht për shtetet ku jeton, unë mendoj se në pluralizëm kjo çështje ishte të i kaluar si koncept edhe si ide, për arsye se nuk ka më shqiptar të Kosovës, shqiptar të Malit të Zi, por kombi shqiptar është një. Dhe duke marrë parasysh të çështje, duhet të punojmë të gjithë së bashku të arrim aspiratat dhe qëllimet tona kombëtare. Por secili e ka obligim moral, profesional dhe kombëtar të jap kontributin e vet. Dhe duke marrë parasysh se shqiptarët janë të zhgënjur nga politikat aktuale, kryesisht nga klasa politike, kudo që janë ata, unë mendoj se nuk duhet të zhgënjehemi, por praktikisht të punojmë edhe në të ardhmen për arsye se punët tona nuk i kryejnë të tjerët. Megjithatë, zoti Draga, ajo çfarë gjatë këtyre javëve të fundit, debati më i ndezur politik në Kosovë edhe në Shqipëri ka qenë pikërisht ajo çfarë ndodhi me drejtuesit më të lartë të Republikës Kosovës, pikërisht ish presidenti tashmë Thaçi dhe me përfaqësuesit të cilët kanë qenë ndikuar përfaqësuesit e ushtrisë qytetërore të Kosovës. Debat i cili ka gjetur mënyra të ndryshme qoftë në Kosovë, qoftë në Shqipëri. Shqiptarët e Malit Zisit e kanë përjetuar, apo ka qenë pak çështje periferike për ta? Jo, unë mendoj se nuk ka qenë as pak periferike, se çështja kombëtare, si thash, nuk është parciale, nuk është personale, partijake, apo një grup individesh, çështja kombëtare është e gjithë neve, por varësisht kush si i percepton dhe si i përjeton këtë çështje. Unë mendoj se situata aktuale në politike dhe shoqërore në Kosovë nuk është e pëlqyeshme, nuk është në favorin e çështjes kombëtare, për arsye se është duke u sulmuar UÇK-ja, dhe unë e them me bindje të plot se UÇK-ja paraqet momentin më të ndritur të historisë së re shqiptare. Dhe tu i falenderuar UÇK-s dhe angazhimit të popullatës shqiptare në Kosovë, gjithsesi edhe faktorin ndërkombëtar u arrit qëllimi i dëshiruar, pavarësia e Kosovës. Por kjo çështje është shumë komplekse dhe meriton me siguri një debat më të gjerë, por le të më lejohet të them disa çështje në këtë aspekt për arsye se ne shqiptarët vazhdimisht për disa çështje jemi përpjekur që të fajësojmë të tjerët, por nuk fajësojmë veten. Dhe këtu është edhe një problem esencial për leadershipin e Kosovës, për arsye se nëse në vitin 2008, pra me 17 shkurt, Kosova praktikisht u pavarësua dhe u pranuan nga mbi 100 shtete ndërkombëtare, si duket nga ky moment u heshtin çështjet të cilët janë shumë të rëndësishme për të ardhmen e Kosovës dhe pavarësinë e saj. Dhe në këtë aspekt leadershipi i Kosovës praktikisht nuk ishte në nivelin e vet, për arsye se më tepër ishin interesuar për çështjet e pushtetit
dhe fatkeqësisht në shumë raste edhe duke e uzurpuar pushtetin, e jo duke u marrë me çështjet kapitale. Nga ana tjetër, prej asaj periudhe Serbia punonte si zakonisht me platformën anti-shqiptare, platformë e cila është e njohur nga viti 1844 përmes Nesërtanjes, por edhe projektet e tjera raciste dhe gjenocidale të cilat janë të pranishme edhe në ditën sotë në politiket serbe. Dhe në vitin 2015 ndodhi një moment i pakëndshëm në kuvendin e Kosovës, për arsye se aty u miratua një vendim që themelohet gjykata kundër Kosovës, pra gjykatë speciale. Dhe këtu ishte e momenti i kritik, i një shkurt pamësi të uktheqës kosovare, ku të gjithë e votuan pothuaj përveç vetëvendosjes, e cila ishte larg pamse dhe praktikisht doli ashtu siç kanë menduar ata. Dhe sot Kosova gjykohet në sajet e vendimit që ka marrë vetë kuvendi i Kosovës dhe deputetet e Kosovës dhe vetë Hashim Thaçi. Pra, në këtë aspekt, unë mendoj se është bërë një gabim shumë i madh politik, gabim i cili do të ketë pasoja të mëdha, që jo vetëm për momentin, por edhe në të ardhmen. Dhe kjo ishte praktikisht një dhuratë për politiken raciste dhe pushtuese të Serbisë dhe duke kënaqur apetitet e faktorëve të tjerë antishqiptar edhe në aspektin gjeopolitik. Dhe unë mendoj se kjo çështje nuk do të përfundoj me këtë, me burgosjen e leadershipit të Kosovës, po sipas gjasa do të vazhdoj edhe tutje dhe do të burgosen edhe përfaqësues të tjerë të UÇK-s. Unë mendoj se këto burgosje duhet të trajtohen si çështje personale, pra individuale të tyre, individet të cilët kanë qenë të kyçur në ushtrinë qëndrimtare të Kosovës, ndërsa UÇK-ja, them edhe herë, ishte pjesa më e ndritur e historisë bashkohore moderne të Kosovës dhe të gjithë shqiptarëve. Për arsye se themeluesit të saj kanë sakrifikuar jetën, kanë qenë idealist, kanë sakrifikuar familjen, çdo gjë vetëm për të arritur të shlirohen një herë për gjithmonë nga Serbia. Dhe unë mendoj se në këtë aspekt në skenën politike të Kosovës, besoj që shumë shpejt do të ketë edhe ndryshime të ndryshme, parashihen që do të ketë zgjedhjet e parakoshme parlamentare dhe me siguri në skenën politike të Kosovës do të ndryshoj praktikisht kjo strukturë qeveritare dhe do të vendoset vërtet një strukturë e cila do të punoj për shtetin e Kosovës e jo për pushtetin e individëve apo grupeve të ndryshme. Në fakt, edhe në Republikën e Shqipërisë është parë, më falë që insistoj të kjo çështje, është parë që më tepër, në vend që të kishim një lloj zërit në unison në mbështetje të kësaj çështje, pra të, po themi, të mbrojtjes figurës së UÇK-s, është përdorë më tepër është kthyer në debat politik duke akuzuar dy palët, kryeministri dhe kryetari i opozitës duke akuzuar njëri tjetrin, duke kthyer një betejë personale politike. Fatkeqësisht në skenën politike shqiptare, qoftë në Kosovë, qoftë në Shqipëri, shumë çështjet kapitale në nivelit mbarkombëtar pothuaj janë personalizuar dhe kanë marrë një kahje krejt individuale. Dhe unë e kuptoj edhe udhëheqësin aktual të Shqipërisë për arsye se në prill do të jenë zgjedhjet parlamentare dhe secili nga ky debat edhe nga ky moment kritik për mendoj për pushtetin në Kosovë, duan të përfitojnë pikë politike për zgjedhjet e ardhshme në Shqipëri. Por unë mendoj se problemi qëndron se nuk kemi pas praktikisht një kohezion politik të strukturave qeveritare si në Shqipëri, si në Kosovë për çështjet madhore. Dhe problemi të qëndron se nuk kemi një platformë të përbashkët mbarkombëtare. Po të kishim një platformë të tillë, atëherë shumë çka do të eliminohej dhe do të fokusohej për çështjet kryesore. Për arsye se unë jam i vetëdijshëm se secili subjekt politik dëshiron të fitoj pushtetin apo të jesh pjesë e pushtetit, por jo me dëmtuar çështjen kombëtare. Dhe këtu ishte i problemi kyç, për arsye se fatkeqësisht në skenën politike shqiptare vazhdojnë si në Kosovë, si në Shqipëri, por edhe në Maqedoni, por edhe te ne shqiptarët në Malezi, praktikisht pothuaj të jenë në pushtet të njëjtit individ të cilët kanë qenë vite me radhë. Dhe në një aspekt pothuaj këta janë konsumuar politikisht dhe praktikisht nuk kanë se çka i ofrojnë opinionit shqiptar dhe votuesve në mediset përkatëse. Andaj në këtë aspekt unë mendoj se duhet të psoj një ndryshim skena politike e shqiptarëve me individ tjerë të përgatitur pa hipoteka dhe pa parajgjikime nga të kaluara dhe të merren me çështjet të cilat vërtet janë parësore për mbijetesën e shqiptarëve në këto mjedise. Ju keni bërë një sfondmi, keni botuar dy libra
libri në debati munguar, që është me artikuj të uaj, por edhe një libër që lidhet me aktet e një konference shqiptarët dhe pluralizmi në Maltëzi. Ajo që farë më ka bërë përshtypje është, duke lidhëm pikrisht ma që farë thatë pak më përpara, që shpesherë, pavarësisht se pluralizmi edhe liria janë kushte edhe faktorë që të ndimojnë që të zhvillohesh, duke që shqiptarët nuk i kanë këndej edhe andej kufirit, nuk i janë përshtatur mirë pluralizmet. Duke si një kostum që i ringusht, po përdojnë një shprej figurative. Fatkesisht, qëndron konstatimi juaj për arsye se, po them të ne, këtu në Maltëzi, de facto pluralizmi po thuj është keq kuptuar. Në shumë çështje, në shumë elemente, me keqardhje them se te i kalon edhe kohën e munizmit, për arsye se partitë politike trajtohen si prona personale, apo si prona praktikisht të shoqërive aksionare, dhe shumë individ duan të përfitojnë momentet të tilla. Praktikisht harrohet se çka premtohet në fushatat parazgjedhore dhe ndrysh sillen dhe ndrysh veprojnë në pas zgjedhjeve, në veçanti kur janë në pushtet. Dhe kjo është një dhimbje e madhe për të gjithë shqiptarët kudo që janë. Nuk them se janë më mirë dhe popullata tjera slave, si në Maltëzi, në Serbi, në Maqedoni, gjithë, por problemi që ndonë të ne shqiptarët, për arsye se shqiptarët në kohën e monizmit, praktikisht në ish Jugoslavi, por hiç më mirë edhe në Shqipëri, praktikisht kanë vujtur dhe kanë përjetuar momente aspekt të këndshme, e në të aspekt ish dashur praktikisht të evoluojnë të çështje dhe të trajtojnë. Për arsye se duhen të vlerësohen blerat, duhet të vlerësohet profesionalizmi dhe duhet të vlerësohet meritokracia. Dhe jo fatkeqësisht praktikisht militantët apo individet të ndryshëm, servilet apo mediokrit të jenë bartës të proceseve politike aty ku janë shqiptarët. Dhe fatkeqësisht, duke marrë parasysh këtë situatë, intelektualet e mirëfillt kanë mbetur jashtë për arsye se në sajet e angazhimit të tyre, në sajet e guximit dhe prezentimit të çështjeve nuk janë konform interesave të partive politike dhe individëve të ndryshme. Dhe andaj nuk është për të habitur praktikisht që kemi këtë skenë politikë. Unë kujtohet para disa kohëve kam shikuar fotografinë e kuvendit të Shqipërisë në kohën e mbretërisë shqiptare, pra parlamentit shqiptar. Dhe nëse i krahason ata individ që ishin pjesëtar të tij parlamenti, për nga pamja, për nga veshja, por njëkohësisht edhe nga përgatitja e tyre profesionale, vërtet ishin madhështor. Dhe krahasoj të tashmit, të cilët praktikisht janë pjesë e parlamentit shqiptar vetëm përmes formave të ndryshme, të cilët kanë depërtuar për gjoja për të siguruar një vend edhe për të përfituar në mënyrat të ndryshme, e jo për të qenë e reprezent dhe përfaqësues të denjë të popullatës të cilët përfaqësojnë. Pra, këta janë konceptet të cilët nuk janë në favor të popullsisë shqiptare, por nuk janë në favor as të pluralizmit, për arsye se pluralizmi praktikisht është një koncept shumë më i gjerë, por unë mendoj pluralizmin duhet trajtuar si koncept të profesionalizmit, koncept të vlerave dhe të meritokracisë, e jo të përfitimeve personale apo të grupe apo klaneve të ndryshme. Duke zgjatë edhe një segment këtë pyetje, pikrisht prej një prej artikujve tuaj që e titulloni identitet i rrezikuar dhe në pluralizëm. A mos se thënë të janë faktor mirëfilli tanët që na çojnë ose që nuk arrim të krijojmë njerëzit e duhur për pluralizmin? Duke marrë shkas pikrisht prej asaj çfarë thatë ju pak më parë, më kujtuaj që më thonë lexosh disa prej fjalimeve në vëllimin e parë që është bërë të akteve të parlamentit shqiptar, pikrisht 1924 së lënë vijim, me të kujtosh në seancat e fundit të parlamentit shqiptar, ku ka deputete që sarin të ledzojnë asë fjalimin që ka pregatit, me të vërtet e shesh që si është e mundur që një situatë tjilë, liria dhe pluralizmi, të mos arrim të përzjedhe më të mirët. Por të përfundojmë një situatë shpesherë do të thoja, aq sa tragjike, por edhe qesharake. Tu ishte edhe problemi të shqiptarët në përgjithësi, për arsye se nuk vlerësohen përgatitja e individëve, nuk vlerësohet meritokracia. Dhe fatkeqësisht kudo që janë shqiptarët, jo vetëm në Shqipëri, por kudo në hapësirën etnogjeografike shqiptare, janë duke ndodhur dekuritë të tilla. Dhe periudha 30 vjeçare e pluralizmit
është mjaftueshme për të bërë analiza në këtë aspekt, jo vetëm në aspektin sociologjik, politik, historik, por edhe etnopsikologjik. Për arsye se kemi defekte të çuditshme, për arsye se ekziston praktikisht një ngurrim të individit të vlerësojnë vlerat dhe të pranojnë të tjera të cilat kanë vlera. Dhe derisa ne kemi këto qasje dhe këto koncepte duke mos vlerësuar vlerat reale, ne jemi këtë gjendje që jemi. Lidhem në këtë çështje me përfaqësuesit e Kosovës. Ka 10 vite që përfaqësuesit e Kosovës janë duke organizuar gjoja një dialog me pushtetin e Serbisë. Dhe imagjino, përfaqësuesit e Kosovës ende deri sot pushtetit të Serbisë nuk i ka prezantuar platformën e bisedimeve dhe kërkesave. Fjala vjen, dhunimi i femrave shqiptare në Kosovë, pastaj çështja e statusit të pagjeturve, pastaj çështja e pensioneve, çështja e monumenteve të kulturës që janë vjedhur nga Kosova dhe gjenden në muzeun e Beogradit, edhe çështjet e tjera që në shiqim por duken çështje teknike. Dhe askush nga përfaqësuesit e Kosovës në debat me përfaqësuesit e Serbisë në Bruksel apo gjithëjo nuk i kanë paraqitur si kërkesa parsore që çështjet e tilla duhet të zgjidhen, pastaj bisedon për çështjet e tjera. Dhe bëhet pyetje, pse? Për arsye se mënyrë indirekte janë akuzuar si mos i paraqisin të çështje, për arsye se këto përfaqësues politik mund të rrezikojnë përfaqësuesit politik të Kosovës. Dhe ndodhi kjo që ndodhi. Pikërisht. Pra, si mund të arsitohni para opinionit ndërkombëtar edhe para opinionit shqiptar në Kosovë edhe gjithëjo, që për këtë periudhë kohore 10 vjeçare pothuajse është realizuar asgjë nga çështjet e cilat kanë pas mundësi praktike dhe mbaren nga vet përfaqësuesit e Kosovës. Por ato s'kan pas guxim t'i prezantojnë dhe kërkojnë zgjidhjen e tyre çështjeve, që shumë çka janë teknike. Dhe këtu ishte edhe defekti i marrëdhënieve aktuale në leadershipin e Kosovës, që leadership i cili është tash 20 vite, por praktikisht nuk ka arritur të trajtojë këtë çështje. Dhe sot diskutohet për varrezat e pagjetura, varrezat kolektive të shqiptare, të cilat shqiptarët e vrarë në Kosovë, pushteti serb i ka deportuar në Serbi. Dhe kjo ka qenë një ndër çështjet parësore sipas mendimit tim që mund të vazhdojmë dialogun. E jo praktikisht kanë heshtur vetëm për qëllime dhe interesa personale. Kjo është fatkeqësi e cila ne ish duke në ndjekur. Dhe në këtë aspekt, ne kemi pasur rastin edhe me politikën shqiptare, të cilat praktikisht nuk ka reflektuar pozitivisht që ishte e mini Shengenit Balkanik. Dhe nëse analizohet në aspektin geopolitik, mini Shengenit Balkanik ma tepër ka përfitu Serbia se të tjere. Dhe e para çështje ka qenë të arrihet një marrëveshje mes Shqipërisë dhe Tiranës, praktikisht që do të jenë baza e zhvillimit ekonomik dhe baza e bashkëpunimit me të tjerët në region, por jo duke i dhënë pikë politike dhe përparësinë Serbinë. Dhe Serbia praktikisht e ka pranuar. Dhe këtu janë të shta konvergjencët të cilët janë krijuar në skenën politike shqiptare dhe kryeministri i Shqipërisë në shumë aspekte praktikisht mendon se ka përfituar, por praktikisht kanë humbur shqiptarët. Dhe unë mendoj se se cili do të përmendet në të ardhmen për veprën dhe emrin të cilin e ka pas në atë kohë, por mbi gjitha veprat janë ata të cilët do të mbesin të përhershme. Madje në këtë pikë, pak ditë më përpara, një analist i ekonomist në Beograd thonte që pikërisht ky mini Shengeni zgjeron tregun ekonomik të Serbisë. Absolutisht. Pra, e shtrin edhe në territoret, më thonë, madje thonte që mund të një lloj mënyre portet e Shqipërisë mund të kthehen. Ashtu. Në një lloj mënyre mund të kthehen, sa thënë, portet ose në portat e tregut për te Adriatikut të mallrave serbe. Gjë që në fund fundit çan pikërisht atë çfarë thatë jo tek lëvërdia e sparit ekonomike, por që mund të përkthehet dhe politike për Serbinë. Ajo çfarë shihet tek ne përgjithsisht edhe ju e cekët me drejtë tek leadershipi kosovar është që edhe servilizmi, po e përdorin pak mënyrë vulgare, edhe servilizmi ndaj ndërkombëtarëve, pavarësisht nuk i ka shtuar një gjatësi politik, po përkundërisht i ka kthyer në viktimë. Gjithsesi, kjo çështje ditëve në vijim, por edhe vitin e ardhshëm do të jetë edhe më e qartë. Për arsye se leadershipi i Kosovës jo vetëm në këtë rast, por edhe më herët, duke marrë parasysh për hipotekat e tyre në të kaluarën, praktikisht janë paraqitur servil për të mbrojt interesat personale, jo interesat e Kosovës. Pra, Kosovës i nevojiten individ
të lëheqin politikin e Kosovës, që s'ka njolla nga kalura, pra s'ka në hipoteka, por praktikisht janë të gatshem të sakrifikojnë çdo gjë për Kosovën dhe popullin e Kosovës. Me herët, në Kosovë, thuhej një thënie shumë, do të thotë se jap jetën për Kosovën, ndërsa fatkesisht tash ndodhe kundërta me disa individ në skenën politike, japin Kosovën për vete. Dhe këto janë në kundërshtim edhe me idealizmin kombëtar, me rilindjen tonë kombëtare, por fatkesisht skena politike qenë ka e tillë, e cila praktikisht shumë çka tregon jo parimsinë e individëve. E individet të cilet nuk kanë parime, praktikisht ata janë të rrezikshëm edhe për veten edhe për shoqërinë. Për arsye se në rënd të parë kanë dalur çështjet personale e jo çështjet kombëtare. Ndërsa për këtë shkak gjithmonë ku kthehet dialogu Serbi-Kosov, kthehet gjithmonë pikën zero, pra sepse këto ishte edhe problemi. Pra praktikisht i është dhënë mundësi politikës së Serbisë si gjithmonë me fitun kohë dhe me manipulu. Çështjet e pazgjidhura Serbia tenton të shtyjë edhe me tutje. Serbisë nuk i intereson që Kosova të jetë stabile dhe Kosova ta zgjidhë praktikisht përfundimisht raportin e marrëdhënieve me Serbinë. Ne kemi rastin e Kosovës, siç dihet në vitin 2013, cilës në shkru për në Vienë, ky leadership i Kosovës që sot qullëheq de facto për bosnjëzimin apo Republikën Serbe në Kosovë për mes bashkësitë se komunave serbe. Dhe aja praktikisht ka qenë moment kritik dhe sot kanë guzim të flasin leadership i Kosovës për këtë çështje, të cilët nga ajo kohë janë kthjellë për arsye se gjykata kushtetuese e Kosovës jo ka hedhë poshtë një vendim të tillë, por praktikisht pushteti i Serbisë e përdor atë praktikisht si argument për arsye se vetë ju e keni nënshkruar në Bruxelles dhe ju jeni ata të cilët duheni ta realizojnë në praktik. Dhe këtu tash kanë gjetë çështjet. Praktikisht, ky është një adut që është dhënë praktikisht politikës serbe kundër Kosovës dhe kundër shqiptarëve në përgjithësi. Me një fjalë tjetër, kemi nuk janë vendosur parimet sipas aspektit dhe interesit kombëtar, po them edhe një herë interesit politik të klaneve të ndryshme politike që janë fatkeqësi për Kosovën. Tek libri juaj, pra që keni bërë edhe përmbledhjen e akteve dhe redaktimin e konferences pikërisht shqiptarë dhe pluralizmin në Maltezi, vihet re një ose del një pasqyrë qartë asaj çfarë ka ndodhur me shqiptarët. Sa mund arrinte ose sa mund faktorizohen shqiptarët si element politik në Maltezi? Duke qenë se edhe në zjarët e fundit, pat me se dhanë, pavarësisht se si një linjë me vete, e kam fjallën për rastin e Dritan Abazovicit, i cili u këthy një lëmjërët edhe element për të formuar mazhorancën. Se përket e skenes politike në Maltezi, duhet të theme këtë rast se muajin e arshëm, me 19-or, bëhen 30 vite nga zjarët e para pluraliste në Maltezi. Dhe 30 vite janë të mjaftushme për analiza shumë dimizionale. Në këtë aspekt, shqiptarët në Maltezi kanë dhënë kontribut në demokratizimin e skenës politike në Maltezi. Fillimisht ishin shqiptarët me një subjekt politik, Lidhe Demokratike në Maltezi, por nga viti 1993, praktikisht kemi subjektin tjetër politik, Unionin Demokratik të Shqiptarëve, dhe vite në vijim janë themeluar edhe parti tjera shqiptare, që në një periudhë ishin ndikon rreth 12 subjekte politike. Në zgjedhjet e fundit, praktikisht shqiptarët morën pjesë me dy lista zgjedhore dhe arritin të kenë dy deputet në Maltezi. Në këtë aspekt, mendoj unë që ishte një sukses, duke marrë parasysh se para 4 viteve shqiptarët përsëri ishin të përçarë dhe arritën të fitojnë vetëm një deputet. Kjo nuk është zgjidhje. Nëse është zgjidhje personale për individet përkatës, është çështje tjetër, por nuk është zgjidhje për shqiptarët në Maltezi. Për arsye se në këtë aspekt shqiptarët duhet të insistojnë praktikisht duke kontaktuar me faktorin politik brenda, por edhe me faktorin ndërkombëtar për të rikthyer dhe të ndryshuar ligjin zgjedhor. Për arsye se në fund të vitit 2011 praktikisht u ndryshua ligji zgjedhor në Maltezi, ku shqiptarët në një farë mënyrë kishin njësi të veçantë zgjedhore dhe kanë arritur në atë kohë të kenë 4 deputet, dhe në këtë aspekt ishte merite pozitës dhe opozitës në atë kohë, pra u bashkuan të dy kundër shqiptarëve. Dhe nga ajo kohë shqiptarët praktikisht nuk janë më faktor që vendosin në skenën politike në Maltezi. Imagjino, në këto zgjedhje po të ishin shqiptarët me njësinë veçantë zgjedhore, po të kishin 4 deputet, do të ishin faktor
për themelimin e qeverisë së Malit të Zi dhe faktor në përbërjen e shumicës së re parlamentare. Në këtë aspekt, unë mendoj si një rol të veçantë në të zgjedhje ka luajt partia URA, ku u heqi nga Dritana Bazovici, dhe praktikisht është bërë faktor vendimtar në themelimin e qeverisë së re. Në këtë aspekt mund diskutohet edhe çështja edhe statusi i Dritanit si shqiptar, por ai asnjëherë s'ka qenë pjesëtar i Partive Nacionale Shqiptare, ai ka marrë pjesë atë nga një parti tjetër më herët dhe nga shoqëria civile, por e ka gjetur vetër në këtë korpusin e partive maleseze dhe është çështje e tij personale. Por më rëndësisht cili do të jetë roli i tij pozitiv në themelimin e partisë, në themelimin e qeverisë së re, që pritet do të themelohet javën e ardhshme dhe do të shohim se si do të rrjedhin procedurat për arsye se kjo është një risi në skenën politike në Maltezi. 30 vite pushtetin e ka pas partia e Milo Gjokanovicit, që është partia vazhduse e Partisë Komuniste dhe tjem edhe më objektiv, kjo është rasti i veçantë në Evropën juglindore, ku edhe në pluralizem janë ndryshuar pushtetet, në Maltezi ka mbeti njëjti për 30 vite, dhe unë do të shtoja dhe ma tepër, nga viti 25 dherën 2075 vite, në Maltezi s'ka ndryshuar pushteti, ka mbetur e njëjta strukturë politike, vesh janë ndryshuar personat të cilët kanë të rëshëguar njëri tjetër nga prinderit e tyre dhe nga njëprit strenipit e tyre. Dhe këtu ishtë një moment të veçantë në skenën politike në Maltezi se si do të funksionoj këtë qeveri dhe sa do të ketë mbështetje praktikisht nga qytetarët në Maltezi. Unë mendoj se çdo rrugë gjatë fillon me hapin e parë dhe në këtë moment unë besoj që ato do të bëjnë disa ndryshime dhe ndryshimet të cilat i kanë paralajmëruar në fushatën parazgjedhore që u mbajtë me 30 gusht janë 3 pika kyçe. Dhe ata nëse do të realizohen për 6 muaj, këto realizime unë besoj si do të bëjnë shumë dhe do të jetë në favor të demokratizimit dhe demokracisë në Maltezi. Ato çështje janë në një ligji për periudhën e pasurisë, 2 ligji ilustracionit dhe 3 do të jetë ligji zgjedhor. Dhe nëse realizohen këto çështje, atëherë edhe mund shkohet edhe zgjedhjet parakoshme parlamentare, por është do të sigurohet një infrastruktur tjetër ligjore që të gjithë do të kenë mundësi praktikisht të jenë të barabartë dhe të votojnë lirshëm, pra qytetari mos jetë i friguar nga partia politike, për arsye se aktualiteti, jo vetëm në Maltezi, po kudo në vendet e ish-kampit socialist, kemi partitokraci, pa vendosin partit, herë pozit, herë opozit, dhe fatkeqësisht, fatkeqësia më e madhe ndodhë për qytetarët e tjerë, të cilët janë pjesëtarët e tyre partive, dhe ata janë në pozitën më të papërshtatshme. Por, nëse në Maltezi, them edhe njëherë, që qeveria e re do të realizoj në praktik, mendoj, këto ndryshime ligjore, atëherë do të jetë në favor edhe të pluralizmit, edhe të demokracisë. Për arsye se në Maltezi, ndonë se kena pas në praktik pluralizem, praktikisht me tepër i kanë gjajtë monizmit, se sa pluralizmit të mirëfillë demokratik. Se shumë qka, po thuaj, ka qenë identike me të kaluarën, por praktikisht është kjo maska e pluralizmit dhe formalizimit politik në këtë periudhë kohore. Unë mendoj se në këtë qeveri, fatkeqësisht shqiptarët nuk do të marrin pjesë, për arsye se të dy koalicionet janë deklaruar që nuk do të jenë pjesë e saj, dhe unë këtë e shoh si një dobësi edhe të vetë shqiptarëve, por edhe të kësaj strukture politike, për arsye se shqiptarët çështjet e veta nuk mund t'i zgjedhin jashtë strukturave qeveritare, por duhen pjesë e saj, por duhen gjetur kompromise dhe modalitete të ndryshme për të realizuar në praktik të drejtat tona kombëtare, të cilët në takon, sipas ligjeve në fuqi, kushtetutës Malit të Zi, por njëkohësisht edhe marrëveshje ndërkombëtare. Unë mendoj se çështja e qeverisës në Malit të Zi me siguri do të ketë ndoshta edhe situatat e papërshtatshme, e shumë të ashme, por si të qoftë, them si duhet dhe në shenca dhe të shohim se si do të veprojnë të 6 muajt e parë, edhe atëherë me siguri shumë çka do të jetë qartë për opinionin edhe në Maltezi edhe me gjerë. Shpeshherë, kjo, po që majorancë e re që është krijuar për formimin e qeverisë në Maltezi, është quajtur si një majorancë dhe i diku me orientim më shumë nga Beogradi, se sa një majorancë që do të vijoj atë rrugën e integrimit drejt bashkimit e Europian.
Në aspektin e integrimit, unë mendoj se ekziston një marrëveshje e përgjithshme në mes tre subjekteve të majorancës aktuale në Maltezi, si çështjet e integrimit etroatlantike, çështja e pavarësisë Maltezi, çështjet regionale, bashkëpunimit me Kosovën e me të tjerë, ato çështje nuk do të trajtohen, por ekziston një problem tjetër për arsye se kjo majorancë de facto është formuar nën tutelen e kishës ortodokse serbe, dhe me orientimin e tyre. Për arsye se kjo opozit, që tani është bërë opozit, po thuj ka qenë funksion gati 30 vite, por nuk kanë pas praktikisht një mbështetje të tillë, dhe ishte kisha serbe, ajo e cila praktikisht luajti rolin kyç në unitetin e tyre, dhe praktikisht arriti këtë rezultat që të ketë shumicën parlamentare, që nuk e kanë pasur deri më tash. Ndërsa nga ana tjetër, si thoni ju, praktikisht kanë orientim nga Beogradi, as si diskutohet se kisha ortodokse serbe në Maltezi, aja është filiale Beogradit, dhe Beogradi është i lidhun praktikisht me Rusin, dhe kjo teori nuk është kohës së re, kjo është nga shekulli 19, praktikisht kur mas kongresit të Berlinit u pavarësu Serbia, Maltezi ishte merit e Rusis tsariste të asaj kohë, dhe praktikisht kemi një politik ortodokse, e cila, praktikisht, në format të ndryshme, vazhdojnë dhere në ditët tona. Por, me gjithë të them edhe njëherë, praktikisht, shumisa re parlamentare ka përgjithësi të mëdha të veprimit praktik dhe demontimit të sistemit të kaluar për 30 vite, që do të jetë shumë vështirë, që do të ketë pengesa të natyrave të ndryshme, por, me gjithë të duhet parë, them edhe njëherë, edhe rruga më e gjatë fillon me hapin e parë dhe shohim se si do të përrojnë të pakten të 6 mujtë e parë. Do të ndalem të një prej çështjeve që për mendimin tim personal jeni ndër studiuset më të mirë në fushën e politikave demografike. Pikërisht ju shikoni emigrimin si dukurinë e heshtur të pastrimit etnik. Megjithatë, për të vijuar me këtë çështje do të doja përgjigjen tuaj pas një ndërprerje të shkurtër publicitare. Bëjmë një ndërprerje të shkurtër publicitare dhe rikthehemi sërish në studio.